Sërish të bashku. Ja, ku jemi, po ku do vemi ne, po vajtë ora 10. Gjithsesi, tani na kanë ardhur dy kampion. Në fakt, ata janë dy kampion, por janë një familje kampionësh. Dhe ja, ata janë çift jo vetëm në pistën e vrapit, pistën e sportit, pistën e stërvitjes, por ata janë çift edhe në jetën e tyre reale. Nuk e di se si është jetosh me dy kampion, ndërkohë edhe dy djemtë e tyre janë po kampion në disiplina të ndryshme. Mirëmëngjes, mirë se erdhët Emiliana Ciko, sportiste kampion e hedhje në gjyle dhe Sokol Bishanaku, sportist kampion në peshngritje. Tani vetëm ndryshon kampion, jo? Peshngritje po, dhe disiplina. Disiplina, disiplina sportit. Ana është edhe çekiçit, edhe gjyle, edhe dis, më thon bën edhe çekiçit, po. Kurse kanë bërë peshngritje. Po vërsisht me thonë të dy sportet të rëndë të quhen. Po, patjetër, patjetër. Për një vajzë dhe ti Emiliana fillimisht e ke nisur me atletikën. Pastaj ke kaluar tek hedhja e gjyles. Pse ka qenë ky lloj tranzicion tek ti? Por nuk ishte unë kisha lënë një farë kohë faktikisht. Edhe thjesht po bëja normat për shkollën e lartë. Aty pastaj më ka pa profesori im Vas ose Lenica. Edhe u dëshërua impakti parë kur më pa. Edhe më tha, pa tjetër kjo do të bëhet shumë hecë, se kisha. Kisha fuqi? Kisha, ishe konstrukti, ishe gjithë shka me fjallë që i përshtateshe një hecë. Edhe nga i moment pastaj kam... U riktheve për ta vazhduar. U riktheva edhe i herë, po u riktheve për hedhje që kinqi. Shumë i rëndë për një vajzë. Por, përveç se fizikisht, se ndoshta ti e përballoje, kishe të gjitha parametrat e duhura, po si ka qenë perceptimi i njerëzve? Për një vajzë, se ka qenë një sport i dominuar nga burrat, mund të kesh qenë te vajzat e para që praktikonte, si ka qenë perceptimi i tyre, qoftë familjarëve, qoftë kolegëve, shoqërisë? Atëherë, realisht, është sport i rëndë. Është sport i rëndë, sepse ne, atëherë, pavarësisht se bëjmë shumë hedhje, hedhje që në fjalë për çekiçin, por kemi edhe shumë forcë brenda që bëjmë shtangë. Po. Bëjmë edhe bëjmë realisht bëjmë shumë. Edhe kjo është gati gjysë për gjysë e stërvitjes së shtanga dhe është nërme, është goxha që duhet shumë forcë. Po. Edhe quhet sport burrëror. Është i rënd, realisht edhe gjithkohë si e dhe të gjithë më thoni, mi fjallë që ke zgjedhur këtë sport burrash, se nuk është... Ajo është një sport i bukur që tërhek, mi fjallë, për mua ishte... U dëshërova me atë lloj discipline, sepse ishte... është e veçantë. E veçantë, po, pikërisht. Është diçka e veçantë, kërkon shumë teknikë, sepse është hedhjet realisht do të kenë shumë teknikë që të hecësh. Po. Dhe për mua, pavarësisht se është i rëndë, por që... Kur u njohët ju të dy, ishe ti tek disiplina e hedhjes, gjyles dhe qekiqe? Po, ne kemi jemi njohër... Ana, tregoni pak, ja tregoj Sokolin do është ta. Një shkodran t'ja për ca unë. Emiliana dëshuru me sportin, Sokoli u dëshuru me Emiliana. Me asë unë e kam shkurtu e thrasë Ana, e shkurtu kretë. Ana, o, Samir, okej, Ana. Edhe atë kohë me thonë unë isha, me thonë sportist me Dinamon, edhe kishim me thonë tek... Kishim një ambient tonim, si kishtë edhe fjetin tek të qëndra klubi kompleksit Dinamo si ka qenë dikur. Edhe nërku Ana bate stërviti aty, me thonë pësa pa të fillu stërvitin. Edhe kur shkosh unë atje për shanë të kërë shifësha, delësha aty në stërvit, e shqe shumë me tuta, me kapele, si tip që unë i këshu. Ajo të bërë përshqipit direkt? Po, tip interesant, të thosh. Edhe pas të e nërku se disha se ja kishtë të futur me qekicin. Pas të kishim një palestër të si kishin për bashkët, me thonë kishin edhe hulcët edhe peshkinjë të stadiumi Qimar Stafa, si ka kënë dikur aty. Dhe aty me thonë kanë kënë shikimet e para, njohet e para. Kushe mori hapin i pari? Po me thonë drejten, unë nga të sëmoj i pari, po vërsi se... Edhe nga të smimit me sy, me thonë me veprimet, gjatë kosh ishim njohje, me thonë takoshim për një kafe, bisedoshim. Po vërsisht me thonë nuk i leshe me kuptu, me thonë qëdimi ku kisha, ku do delëshe unë. Ti nisi shonë nga sporti. Gjithmonë nisi shonë nga sporti. Si ka që nga i flirti, kur ishe të dy në im palestër, tentoje shtangën me më shumë pesha për t'i bërë për shtypje? Jo, me thënë drejten, kanë qenë pak të mshetëa, sepse
Ndërkohë nuk do të bishim sy në sy të rënjera, sepse normalisht ishte më thon sepse ju penalizonte apo? Normalisht po thonë se un tani jam trajner vet, më thon atko isha sportist, po më thon gjithmonë. Është edhe një farë mënyrë tani jap drejt, më thon trajner. Sepse dashuria është përqendron? Do të shpërqendron një, por shaun nuk e kemë mend të stërvitë, për shaun e kemë mend për shaun të një shoku, një shoku. Kemë mend ana. Po, edhe në farë mënyrë ashtu është, por ato janë gjëra pjesë e jetës, më thon. Po, ti patë moment që u shpërqendrove? Po unë kishte raste për shembull si kur kursisht në anë për shembull isha më i qetë, kurse kur vite anë për shembull e lesh ushtrin për gjithë. Okej. Po ti anët ndodhte kjo? Se po të thrasim dhe ne anët, atë na pëlqeu. Jo, s'ka problem, shumë mirë. Jo, unë nuk isha e shpërqendruar sepse ishin ato hapat e para dhe unë akoma e konsideroja shokolin, pavarësisht se po kisha i diçka se ne në shumicën e kohës ishim palestër, ne ishim jashtë. Palestre, stadiumit, dhe nuk ishim atë kontaktin, edhe shumë pak vija unë në palestre. Në isi, kështë e parë sytë ty, kështë e parë vetëm kështë si... Jo, vetëm ka pelen. Se sa aty në palestre, s'kishe shumë në rishim. S'kishe shumë në rishim. E kishe kuptuar ti që në fillim afrimitetin e Sokoli që ishte pak më ndryshe? Jo, atër, ne ishim... Realisht me fjalë se kisha mendje fare, po ne ishim shok. Po. Dhe nuk është se rrinim vetëm me Sokolin, ne ishim një grup shokësh që ishim shumë shumë pandar dhe rrishim gjithë bashkë. Edhe nuk është se kishim kuptuar që Sokoli po rri tani edhe po, e kam mendjen edhe ty. E kam mendjen ke unë. Edhe ishte e forta ishte sepse në çdo aspekt un thoja që ky se kam mendjen ke unë sepse në çdo bisedë që bënim Koli gjithmonë dilte kundërshtim. Ishte, jo s'është kështu kjo, pse duhet jetë kështu si mendon ti? Po. Thosha unë, zot na rrit. Ti çka ka që më kundërshton vetëm mua? Dhe kjo ishte ajo pjesa, por gjë e bukur ishte se ne ishim shok aty në palestër, pavarësisht se pastaj lindën. Sokol, po ti pesh ngritjes ke qenë për boks me kundërshtu kaj shumë. Jo. Jo, unë thjesht për shembull problemi është normalisht më thon aty ishim më thon edhe sportistë të tjerë, po më han hulse se ishin dhe po është ote shtanga. Problemi është sepse normalisht për shembull ndosha me ndosha ta acarosh në kuptimin deri ku do shkoj, do të thonë. Domethënë si i thosha. Edhe një farë mënyrë që pëlqeni pak sfidën. Po, edhe një farë mënyrë. Edhe anë më thon kjo gjë, më thon si, më thon edhe si e bëri, më thon si tu afrohet më shumë me mua. Domethënë çka ka këtu, më thon si gjithmonë kundërshton. Edhe unë i thosha me raste për shembull i thosha sepse ishin çuna të tjerë, normalisht edhe i thonë se xhelos ti për flisnë me çuna të tjerë. Po, jo është bësh xhelos, po disa erishin gati. Edhe i thoshin për shkak na mamaj pa këtë çantën, i thoshim pse më thosh kush jeti Merlin Moroi thosh. I dhe druni. Edhe kështu më thanë thjesht ishte normale, domethënë për thjesht nga çmime si ishin rishin bash, pastaj mas stërvitjes rishin kafe. Edhe ishte tjetër gjë apo jo. Kush ishte ai momenti i parë që flirtuat realisht që të dy së bashku e ndjet që diçka po krijoi. Kush ishte një moment i parë që ose e mbani mend? Po normale se më mend sepse ata gjëra më thanë fiksohen. Po normalisht ana në atë kohë flitë edhe ishte në qytet studenti, duket ishte edhe te qytet studenti edhe master vitit shkosh takosh atje. Dhe më thanë për cilë jam takoj atje. Për përcjellje. Ishte larg nga stadiumi. Burrat. Çka ka qenë se master masi dhe deri ke qyteti studenti është shumë larg. Okej. Dhe ato shumë larg pas kaq. Po ishte distancë e larg. Ne mbaroshim stërvitin dhe përcjellshëm edhe një farë kohë, më thanë, rrisim ato an kanë fillimet e para, më thanë ose puthit e para, më thanë si ja kemi dhënë ose marr një tjetrit. Ku ka qenë puthja e parë? Puthja parë ka kënë bëtë fjallën të nga natë e teta, di shka ka qenë, natë të rëfundi natë e tetës. Se mos ga bëtë. Kër ka qenë puthja parë e shikon dhe. Ma mena jo. Përgjigjë. Bile dhe datë me thonë ka bëtë me thonë, ka qenë duket jo, ka qenë di shka shkurt me 22 është data. Shifë. Shkurt të takimit ton, bisedimit ton, punën ton. E vërtetë është. A çka ke shpëtu sot? Po bra, se mos e dishte puna mas të emisionit të të shabit. Ishe bat dhe formalitetet. Ishe bat dhe formalitetet. Nga shko ke punë 22, pas ta ishe bat më nga shumë. Jo, problemi e këtu, sepse Ana, unë ishe qyre disë është salakse dhe ja di kramë. Dhe i ruëm. Sa i keqë. Jo, realisht, ti e ke shkruajtur.
E ka shkrua aty që mos ta harroj, jo se... E shkrujt ke bloku stërvitjes, me fjell. Ke bloku stërvitjes. Ka qënë palisër, ka qënë dikun teren stërvitje, puthja e para, po jashtë? Jo, jo, jo. Që dhe studenti. Po bile disa shok sportës, me dhe kështë, kujdes të të... Ma onë se është sportisë, thallë nga balkoni, më shumë të... Në ti në vëndu gjyles, përste. Unë përfundu... Po shumë shumë sportet të ranë, dhe me thane, këpë një rrëmi një tjetër. Jo, nuk marim mundimin, sepse s'ka fitus me disnes. Po si është kjo bashketesa, le temi mes dy kampionës, si e gjithë të gjyënë për bashkët për të vazhduar, edhe pasionin dhe ëndrën tuaj, pa e ndërprerë njëri tjetër në rrugtime tuaj, se kjo është shumë rëndësishme. Edhe kuptoshe që është sporti. Normalisht për shemë dhe anë është prej në qosët du ishe lidhë me një person si sishtë në botën e sportit. Po, dhe mirë bërë që u lidhë me ty, pra, e shte qarë. Edhe thote, zëta kisha vazhdu sportin. Edhe normalisht unë i kam thamë anë, sportin vazhdoje, po vërsi se janë një penjimi familjare, normalisht nuk është e letës për shemë të ishe edhe në, me thonë, edhe sportiste edhe në anë. Plus mas e dijet, më thonë, përkupimet e ditës, më thonë, të u filluar nga punë, nga... Ti ke kuptuar më shumë, pa e ke ndimuar dhe ka asistuar në... Unë me thënë drejten, sepse edhe në tre njërë, më thonë, atë ku ishe sportist, para ditë, mas ditës të rvidje. Po ashtu kur je tre njërë, një të gjësh, më thonë. Më thonë, nësë gjithmonë dita ti palestër. Po. Edhe nuk është se përska me shumë kohë, po aqë kohë sa kam përshamë më nohën. Po pjesa me të mame vështire ka anë, sepse... Ka me thënë gatimin, punët e shpisë, zhëgja, veshit. Normalisht nga kjesë me të male ka anë. Anë ka shënë gjithmonë vajzë e sakrificave, sepse edhe në lindjet e djemve ti ke rëfyrë edhe më herët që e merje me vete, djalin, sa po lindur, 20 ditë bas lindjes ti ke shkuar në stërvitje. Po, marë në stërvitje dhe gjithë kohës mbrapa nesh në stërvitje. Realisht është në momentin që kryon familje, shumë e vështirë të bërë stërvitje. Dhe, sepse o do zgjedhësh karrierën, në moment ose do zgjedhësh familjen. Të shine ishim të dy që ishim sportistë, dhe të dy kemi qënë, Koli ka qënë me rezultate më të mire, se unë nuk jam ahojtot. Dhe një, normalisht, për shumë isha unë që do të rrishesha më shumë, se o do zgjedhim që do kryonin familje, do bëshim e fmi, dhe në momentin që do shifësha karrierën më lartë, me fjallë, fëmi do vishin basa më vonë. Ishte vendimi vështirë për të vazhduar karrierën dhe për të arritur synimet e tua, po ndërkohë edhe ndjenja për të kryuar një familje? Tani, e vështirë ishte sepse në ato momente unë kam qënë 24 vjetë që isha në kulmin e karrierës, dhe ishte e vështirë, po në momentin pasaj që u bëm me fëmi, harrojshë gjithë shka. Dhe pjesa kryesore pastaj është që është fati për ne të dy që jemi të dy të të njëjtit profil, sepse dhe unë po të kisha pasin bashkëshorë që nuk do ishe pjesë e sportit, nuk është se do vazhdoja deri më sot, por do t'i kushtohesha familjes dhe fëmijëve. Kjo është edhe pjesa që ne kemi vazhduar deri sot me fjalë, që unë bëj sport deri sot. Qëfar është një nga ato momente që ti e mban mend në jetën tënde që është një nga ato momente të vështira që ke kaluar në karrierë ose në jetën tënde personale? Ajo ishte pjesa, fillimi ka qenë pjesa vështirë, sepse me fjalë ti është nga një kampione, rekordmene, kesh rezultate shumë të larta, ishte momenti që unë sa kisha thyer rekordin, edhe pastaj mbas një viti bëm martesën, lindëm djalin, dhe ishte goxha e vështirë, sepse... Një transicion i madhë. Një transicion i madhë, me fjallë. Ti shka ndryshe, normalisht, sepse... Ndryshe, pavarësisht se unë nuk kam ndejtur shumë pa bërë stërvitje, po ishte diçka që nuk ishte ajo gjë që unë isha mësuar. Dhe ajo ishte... Kanë qenë ato momentet e vështira. Por pas ta ju mësova se e mirësha me vete Samuelin me karotës dhe më një stërvitje. Po, dhe i isha gjithë kohës. Sepse gjithë kohën ishën palestër, edhe për ne përshëmë, normalisht edhe a i pa mësu me edhe Samueli me të rota ose shë bërë të. Edhe dhe një formë mirë e dëshurë dhe me palestër. Ndërkohë që ne kemi me rakë se mos dëgjojnë zhurma, kërcit, je hej, kura këshu gjërësh? Jo, jo, Samueli e cëte, ndërkohë që ne bëshim stërvitje, a jesë të këmadoras, edhe kapi plak të i, kapi plak andej. Biles ka qenë trenjeri, impresor vaso, thoshte,
o, Ana, po mos e lë mujt kapi pesha. Ai gjithkohës ishte, pavarësisht se i vogël, nuk hecte vet dhe i tërheqte nga mrapa ato. Vjelësh është rritur në atë ambient aty. Ai sot është kampion apo jo? Dhe ai në peshën ai normalisht kampion gjithë. Ajo është bërë diçka sepse është moshat e reja. Po ashtu është ashtu edhe në kampion Europë. Për 70 vjeçarët, medalja argjendi. Baba Krenar. Po, edhe një farë mënyrë, më thonë, ako është shpërbly. Edhe një farë, më thonë, jemi shpërkrenar normalisht, sepse... Jo, mami, ka përshtypjen që ngjire që kështë Ana është emocionuar. Mami, është emocionuar, mami. Diskutot. Jo, realisht, është emocioni shumë i madhë. Se të qofë është fëmin, kur je vetë, është diçka, kur mirë medalje vetë, është tjetër gjë. Por edhe kur kam marrë për shembull koli medalje, nuk është se kam gëzuar. Po. Por jo me atë emocion. Por të shofësh fëmin që del bën merr me medalje, edhe që ke arritur qëllimit, që e ke bërë më mirë se vetja, është më vërtet i emocioni pa parë. Ju e thatë që tashmë ai edhe vet duke marrë që aq i vogël në palestër me vete tashmë e është mësuar me këtë gjë. Por rrugës ka pasur ndonjë moment që e keni shtyr ju ta vazhdoi këtë rrugë mbase nuk e ka pasur dëshirë vet? Me të drejtën, është më e lehtë punosh me sportistë të tjerë. Unë për shembull jam trajner të ekipit të Tiranës. Okay. Jam kryetrajner me moshat, nga moshat e vogla deri të rriturit. Okay. Dhe me fëmijën tëm është pak më e vështirë, sepse më thon gjithmonë ose mund të vlastohet pak me kuptimin, më thonë, dhe një farë mënyrë e kena marrë edhe pak me zori, ose kur ishte dhe i lodhur, ose s'kishe dëshirë, edhe mërshim, më thonë, me vedi. Dhe normalisht, një farë mënyrë, tani e ka kuptut, më thonë, si i thëmë, dhe ato sakrifice tonë, më thonë, se erë si i thosha anës, zune, e thëmë, merë pak i dhe se unë, se ishim e stërvitit e tjerët, edhe një farë mënyrë ka kenë shtys, ose ka pas rase, për shembull, edhe në stërvitje, nuk ka kenë mirë, i thosha unë vishu i këshpi. Edhe nga palestra, më thonë. Pra ke qenë dhe ai trajneri i rrit, duke hequr petën. Po, edhe pavarësisht se ashtu, edhe normalisht edhe kam kënë edhe kërkues, po jo, edhe me të tjerë ashtu është, por kur ja bëjmë, më thonë, fëmijës, më thonë, normalisht, thonë edhe të tjerë të kuptojnë sepse këtu o punon seriozisht ose jo me kalu kohë. A është ana më protektive ndaj Samuelit në këtë rast momentin që babai ngrej çik zërin? Po, është ona është, jo, ona është drejt për drejt, kur e shikon sepse ashtu duhet, jo normalisht. Jo, ke stërvitje. Man, pranë po. Absolutisht. Por është për të mirën në kuptimin se ai është i vogël, nuk kupton, por është për të mirën e tij dhe tani ai ka knatësinë vet tani si është medalist, domethënë. Është një lloj moshe që fëmit nuk arrin ta kuptojnë. Po ashtu kemi edhe Manuelin më të vogël, ai është kampion për moshat e veta. Është peshkëniti, po ashtu më thon bën edhe një kursist edhe futboll, po është 12 vjeç. Edhe një vit, më thonë, e kam lënë të lirë si të vendosin që ka dëshirë më bë, pa... Një familje kampion është pra. Normal. Pa fantastike. S'kishte se të ndosë në dëshirë me dëshirë si jo. Pavarësisht sepse është ajo mosha e fëmijëve që futbolli, kjo tjetra, tjetra, por gjithsesi me fjalë, aty në palestër po vjen, me fjalë po ke peshngëritja e ka, gjithë synimin. Kështu që dhe aji nuk ka nga të shkoj. Pasaj, gjëja e mirë është, që ne kemi fëmijët aty para syve. Po. Dhe janë rritur aty. Janë rritur me atë pjesën tonë aty. Dhe gjëja e mirë është që kanë babën e vetë, kanë trajner, që është gjëja më e bukur. Është gjëja më e bukur, por edhe gjëja më e vështirë nga të dyja krahat është. Patjetër. Po çka keni ju? Keni disiplinë, e keni në gen, e keni transmetuar dhe atyre, pse pikërisht mora shkas nga ajo foto? Apo i keni dhënë ndonjë ushqim kështu? Zgjedhur. Spinaq, spinaq. Mund të thonë shumë gjenetike, por sepse normalisht edhe stërvitja, më thon normalisht edhe gjithmonë edhe stërvitja vazhdueshme me disiplinë, me rregull. Po dhe genetike është, sepse genetike. Të dy prindërit kampion nuk kanë... Një bom genes. Bile i thoshën kur me sportisë, i thoshën normalit, se violin s'ka më njëra, i thoshën. Me thonë, sepse... Por e që s'bë vaki. Jo, fakt, është qudishme, nuk është se po e bërën për humor, por të dy përshemë dhe i binë pjanës, me thonë, të shpi. Edhe sa më i manil. E kam shumë vetë. Por nuk është e thanë, por pra si prap me thanë, ne jashtë knatësi me madhë, kur shumë stërviti gjithë bashkë, themi bashkë. Ajo është pjesa më e bukur, po pjesa më e vështirë ka ana, sepse normalisht për shembull bëhet fjalë për veshët për të tre, ushqimet, ngarkesa të tjera si ka të shtëpia, po ashtu më edhe pjesa më e vështirë ka ana, me të drejtën edhe ana ti gatuan vetëm mish, vetëm proteina. Edhe unë për shembull si jam këtu pikë, si jam trajner në këtë Tiranë, po ashtu si kam
për fatin mirë kam punuar me sportistën, mirë kam marrë medalje ndërkombëtare me tjerë. Është edhe mbështetja anës, për shkakun se më kupton çfarë është sporti. Do thonë, edhe ana për shkakun din sepse nuk kam mundësi të gjithë dikon palestër para dite mas dite me sportistat, më thon nga problemet më të ndryshme. Edhe një farë mënyrë më thon është mbështetja anës, unë kam pas përparësi për pjesën ku jam sot. Po ju thatë tani që Ana normalisht ka 3 djem, le ta quajmë kështu, ka 3 djem. Okay. Po ju që jeni 3 djem të shtëpi, si e llastoni Anën? Çfarë mënyrë gjeni për të bërë qefin Anën? Ne me thanë drejtën në gjem mënyrën kurrë që kemi të lirë, dalin gjithë bashkë, ose për shembull, edhe kur ka ose ka festa, mundona për shembull në mënyrë më të mirë, një dhurat, diçka nga më të mënyrë, ose një tub me lule. Thjesht me qetësu për ngarkesat me thonë si ka dhe mundon me atyrën ton bashkë me çunat. Një tre peshë ngritës romantik, interesante. Po. Si po rjat. Ana, është vërtet. Realisht, realisht është për shumë. Kolega me të vërtetë ka shumë qejf surprizat. Cila ka qenë surpriza që të ka ngelur në mendje që ai të ka bërë? Nuk është se kam në një kështu të veçantë, të veçantë. Se kujton Koli. Koli e bën, jo, nga që e bën që jo, këtë nuk e ka shkruar. Nga që bën gjithmonë. Dhe Koli, bëres, tani këto kohë si kur ke ndryshuar, pa. Sepse ka qenë gjithmonë, sa që vinde nga puna, më sillte gjithmonë në një lule. Po tani sa, pse si çon lule? Tash si duke, mos i kam prerë. Jo, jo, çuja çmimi luleve. Jo, realisht, realisht të tre, janë, më të vërtet janë, është ato pjesa e romantikët, normalisht, se kur është përbaj, do jetë, edhe sa më ili më ndohet me të, me fjellë me të vetën, më bënë surpriza, më si e dhurata, edhe i vogli për shumë 10, Manueli, më i mënë për 8 mars ka qënë, për 8 mars kishë shkuar, i kishë thënë Koli, kishë mbledh lekët vetë, edhe vetëm kur më vjen dhe më sjell një bërzylyk. Mami thotë kjo është për ty. Edhe më shkruaj shkruajtur një letër që shkrimi Manueli do kështu për kthyes. Edhe ti je mami më i mirë për mua, ti je mbështetja ime, me fjalë pavarësisht sporteve të rënda. Nga krahu tjetër jemi shumë të butë, jemi shumë romantik. Po, te pjesa e debateve, për shembull, si mund të kërcënosh ti Sokolin, që të lash pa proteina sot, për shembull, kot? Jo, problemi është një gjë, më thonë, se normalisht, për shembull, di edhe janë nga ankesat e anës, po... Jo, unë e kam çekiçin varur ke dera. O, edhe më mirë. Qa kërë, me pre, kjo është darmën e Davidit. Armën e ftoft e lenë aty të dera, që kishin. Se është edhe 4 kile. Êshtë, e kam varu kja jo, që varim robot sa jim këtë dera, edhe ke presu që, ku shdo që hynë momentin e parë, impact, ti ta dishe e kërë shë varë. Po, po, shke lënë i shënim, i vjen kokës. Jo, ka një, përshëndesin një që kishë. Po, përse një brënda, mi fjellë ta din që mos harrojmë ku po hynë. Okej. Po, dhe kjo është dështu dhe e banë si presion, kam vendos për shkak të kthuar nga ky vit për shkak të mbaj sigurimin e jetës për më gret përfitojnë diçka. Jeni shumë simpatikë që të dy edhe më bë shumë qefi që shohim një anë tjetër të sportistëve përveç peshave dhe heknave. Hekrat, po. Jo, hekrat është një gjë është me të vërtetë realisht është kënaqësi të punosh. Me fjalë punosh me bashkëshortin. Në të njëjtën vend. Të pak të ne kemi knejsi, sepse shumë veta thonë që s'punohet. Si lot pak të nga më gjesi dhe i ndaj? Jo, absolutisht jo. Me fjallë kemi 27 vjetë, që jemi në të njëjtën palestër, dhe në momentin që jemi largë, aty nga kap stresi, se themi, në momentin për shumë që unë jam në mësim dhe Koli është ka puna tjetër, aty është gjithë problemi që nuk kemi bashkë në atë moment. Nëse ke pjesa tjetër që punojmë bashkë, është realisht më të vërtetë shumë knejsi. Êshtë komoditet normalisht, po bilet ka eri, i thëmë shokit, i nga të smoj ato sportisët, i thëmë mua, ta di nga stresit. Dikush për shemë, unë i kam nusëm palesë gjithë ditën, edhe një farë mënyrë, bëjmë morë, por deri tani, me të ndrejten... Se si mungon ju të Shkodrës. Ja, normale. Deri të mendonë, deri tesh, me thonë, jemi, me thonë, zhëtë që në regull, kuptohemi, shpresojmë, shkojmë kështu. Por gjithmonë, kur gjithmonë është, kur ka, me thonë, një dashuri, me thonë, normalisht lidhesh me fort. Pa tjetër. Pavarësisht nga problemet të ndryshme, si mund kënë qifte, ose me thonë, nga arkesat e ditës, plus minuse, për janë qëra parënësi. Pa. Por,
shpresojmë se çdo gjë më thon të vazhdoj kështu. Edhe respekti për punën e njëri tjetrit është shumë i rëndësishëm që të ketë tjetër vetë. Diskutoj, gjithkusht ka hapësirat e veta. Po, pra, po. Edhe duhet të respektoj. Nuk ka asgjë, kjo është më pozitive. Në palestër jam gjithmonë më e vogël se koli, nuk bëhet fjalë. Dihet zëri koli, tjerë pastaj është pjesa që mund të flasun. Dhe për gjithçka, edhe pse kampione dhe rekordmene, prapë absolutisht jo. Ka disa rregulla. Ama shpejt dëgjohet zëri yt. Po tani... E po diku do bëhet balanca, të lutem. Tani, këmë që kishë ishte dea. Nga që një gjohet gjithmonë zërim në shpi dhe jalën palesë, këmë që ka ketë dhe këtë mësë të një gjohet ti herë. Jo, po, jeni një qitë fantastikë. Fakt është e kunur, ta se dhe në shpi për shemë, dhe në erë për shemë, si dhe një gjohet si i bërtaset, ana, thëtë mëse ana, paske pas një problem dhe palesa, thë, për kuptoj, thë, vazhdo, thë, në kuptimi. Me kupton, me kupton. Edhe ona, thë, kur kje problemet dhe tue, me thëmë, edhe ashtu, i thëmë, po, shuqesim kupton ti, thë, shumë problemet. Po, pra, fix. E kjo është i pjesë. Faleminderit shumë dhe me të vërtet jeni një shembull për të marrë nga brezat të ndryshëm. Ne urojmë shumë që djem t'ju a kalojnë sa më shumë juve. T'ju a kalojnë të gjitha rekordet që keni arritur. Për të madhin, deri tani na e ka kalu të dyve. Pa, pa. Edhe i vogli si duket është. Edhe i vogli është në hapat e të madhit dhe Bileza ja ka shëmbull atë të madhin. Po. Por deri tash jemi të dy si prindi jemi shumë krenarë që paktën për fëmijët i kemi të edukuar i është fillimisht. Asa fitë të dobës filloj. Kjo është më mami. Të thashë që pavarësisht edhe Çekiçi, po jemi delikat nga brenda. Faleminderit sërish shumë, faleminderit shumë kënaqësi. Do ikim publicitet, pas pak do të kemi Ergitën me këngën e saj më të fundit. Qëndroni me ne.